Një konflikt i vjetër mes dy burrave përfundoi me vrasje në Gjocaj të Peqinit. Leonard Bashaliu, 36 vjeçar, ekzekutoi me pistoletë bashkëfshatarin Ylber Xhahysa, 44 vjeç. Krimi u shënua brenda këtij lokali, ku të dy kishin hyrë për kafen e mëngjesit, por u përfshin në debate. Leonard Bashaliu ka nxjerr pistoletën që kishte në brez dhe ka qelluar 4 herë ndaj Ylber Xhahysës, I cili fillimisht mbeti I plagosur rënd dhe më pas ndroi jetë në spitalin e Peqinit. Pas krimit 36 vjeçari është rikthyer në shtëpinë e tij ku u vu në pranga nga policia, e cila gjeti dhe pistoletën pa leje. Në dëshminë e parë I tha grupit hetimor se konflikti me Ylber Xhahysën kishte nisur 5 vite më parë, ndërsa mëngjesin e kësaj të martë përshkallëzoi me përdorimin e armës së zjarrit. U zum kot, pasi para 5 vitesh më ka qelluar me grusht. Sot filloi debate me fjalë dhe përfundoi me përdorimin e armës së zjarrit. Ylber Xhahysa është viktima I 35 që nga janari deri mëngjesin e kësaj të martë, ku gjysma e krimeve kanë si shkak përplasjet mes grupeve kriminale, por edhe të konflikteve të vogla që kanë prodhuar në fund tragjedi.